Vëllezër e motra, sot është një ditë e madhe për kishën ortodokse dhe për të gjithë të krishterët, sepse sot festojmë lindjen e Zotit dhe shpëtimtarit ton Isu Krisht. Një lindje e kaq e pritur prej shekuish, madje që nga momenti i parë kur njeriu ra në mëkat, kur Eva mëkatoi së bashku me Adamin, përveç mallkimit që njeriu mori, Perëndia i dashur gjithashtu nuk mund t'i lente të braktisur. Ai ju premtoi edhe shpëtimin. Madje gruas që kishte mëkatuar Evës i tha, edhe i premtoi që prej farës tënde do të vi shpëtimtari, i cili do t'i shtypi kokën në gjarprit, por ai do t'i thumboj thëmbrën. Kjo ishte një profeci që në Gjenezë për ardhjën e shpëtimtarit, i cili është biri i Perëndis, do të lindte nga fara e gruas. Ky mister i çuditshëm, se si ka mundësi fjala e Perëndis, personi i dytë i Trinis, Perëndia, në përmjet të cilit u bën të gjitha, ai vjen në tokë, po për çuditë të gjithëve nuk shfaqet me re, as me zjarr, as me furtunë, ose në format të tjera, por na u shfaqë si një foshnjë. Perëndia dorëzohet në duart e një virgjëreshe, dhe është çudi e madhe se si ka mundësi të ndodhi diçka e tillë. Edhe vetë virgjëresha, kur u njoftua, u çudit, sepse e para ajo ishte e virgjër, dhe e dyta, ajo po kuptonte që do të ishte nëna e Zotit, dhe ishte mister i ma, por në përmjet përvërsis edhe besimit, ajo e pranoi këtë mision të saj, të bëhet nëna e Perëndis. Edhe Zoti vjen në tokë dhe mishërohet në barkun e një virgjëreshe. Ashtu si që thotë edhe kryepiskopi ynë në mesazhin e tij për krishtlindjes si vjet, që Krishti dhe Perëndia nuk na erdhi na vizitoi në një vizitë të thjeshtë, na përshëndeti ashtu heshturazi dhe u largua. Përkundrazi, Zoti vjen dhe madje ai qëndron për 9 muaj në barkun e virgjëreshës, ashtu si të gjithë njerëzit, ashtu si të gjithë ne. Edhe ai e përul veten e tij në rangun e krijesës. Perëndia vetë vjen tashmë të shpëtoj racën njerëzore, sepse njeriu e kishte humbur rrugën, njeriu e kishte humbur shpresën. E vetëmja mënyrë për ta shpëtuar gjinin njerëzore, racën njerëzore, ishte në përmjet të mishërimit. Do të thotë që Perëndia bëri atë që njeriu e kishte të pamundur ta bënte, sepse të gjithë ne lindim në mëkat, vëllezër e motër. E kemi të kollaj të bëjmë mëkatin, dhe e kemi shumë të vështirë të bëjmë gjën e drejtë, gjën e duhur, gjën e bukur. Më të nxitur jemi për të bërë atë që është e padrejtë. Kjo është fatkeqësia e mëkatit. Kjo tregon shumë qartë që kemi një natyrë të rënë njerëzore. Kushdo që t'ju thotë ndryshe, ju mashtron. Teori të ndryshme, filozofi të ndryshme janë përpjekur të manipulojnë këtë të vërtetë, por është e pamundur, sepse në mënyrë të përsëritur historia njerëzore ka treguar se njeriu është i korruptueshëm. Çdo njeri është i dobët. Çdo njeri është i prekshëm nga mëkati. Për këtë arsye është e pamundur që ne vetë të mund të shpëtojmë nga kurthi i mëkatit, nga gënjeshtra e të ligut. Për këtë arsye vetëm Perëndia, që është krijuesi të mirës, ai mund të bënte të mundur krijimin e krijesës së re, e Adamit të ri, nëpërmjet të Evës së re, e cila tashmë është hylindësja Mari. Ajo bën atë, ose më mirë që bën atë që Eva bëri. Ajo drejtëson racën njerëzore. Ajo është dhurata më e bukur që ne mund t'i japim Perëndisë. Sepse hylindësja që në moshë të vogël, ajo ju përkushtua Perëndisë nga prindit e saj.
të cilët edhe pse ishin në moshë të thyer, morën premtimin nga Perëndia që do sillnin në jetë një vajzë që do ishte e veçantë. Dhe ata këtë dhuratë të Zotit ja dhuruan përsëri Perëndis. Hylindësja u rrit në tempullin e Zotit. Edhe ëngjët vinin dhe e vizitonin. Por ardhja e ëngjit Gabriel, kur i njoftoi për lindjen e Krishtit, ishte tjetër. Fjalët e kryeëngjëllit ishin të çuditshme, sepse ai thotë e bekuar jetimi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd. Për këtë arsye, kur lind Krishti, pavarësisht se në kushte tepër të thjeshta, madje aq të thjeshta sa askush nga ne këtu nuk ka lindur. Të gjithë ne kemi lindur në kushte normale, nën kujdesin e prindërve, nën kujdesin e institucionit në maternitet ose të mjekve, infermierve. Kemi pasur ato mundësi që të mund të vim në jetë në mënyrën sa më të mirë. Nërsa Zoti ynë në zgjodhi ndryshe, për të na treguar që Perëndia na kupton shumë mirë, i kupton në vuajt e tona. Askush nuk mund t'i ankohet Perëndis për vuajtjet e tij. Çfarëdo që ne të kalojmë, Perëndia e ka kaluar përpara nesh, në mënyrë për t'a treguar të gjithëve se si Perëndia merr pjesë në mëkatin ton. Ai e merr mëkatin ton. E merr atë në trupin e tij dhe e gozhdon në kryq. Ky është misioni i Zotit. Kjo është arsyeja që Zoti vjen edhe mishërohet. Zoti nuk u mishërua thjesht për të biseduar me ne nga afër, ose për të bërë dhe mrekullira. Por Zoti erdhi për të bërë mrekullin më të madhe, për të na shpëtuar nga mëkati, për të na dhuruar jetën e përjetshme. Sot flitet shumë pak për jetën e përjetshme. Më tepër, mundohemi të mbushim jetën e tanishme. Vazhdimisht i joshemi se si mund ta shijojmë atë, pa marrë parasysh shpeshherë edhe mënyrën se si mund ta fitojmë atë. Dhe shpeshherë bëhen modele njerëz edhe tipa, të cilët askush nuk do të donte realisht të kishte miq nga afër. Dash më tepër ata që e njohin e dinë se nuk kanë një jetë të drejtë, nuk kanë një jetë të virtytshme. Edhe ndoshtë edhe pasurinë që e kanë vënë, nuk e kanë vënë me ajë drejtësi. E me gjitha të, në botën e sotme, ata janë modelet, në thonjë za, të cilët proklamojnë nga mëngjesi deri në darkë. Fatkesisht, edhe festa e Krishtlindjes mbulohet nga shumë zhurmë, nga shumë reklama, nga shumë drita, nga shumë zbukurime. Por ajo që mungon, fatkesisht, është Krishti, ai që ka ditëlindjen. Ne si të krishterë nuk duhet të bijem në këtë grackë. Ne festojmë ardhjen e shpëtimtarit, ardhjen e ti si njeri, si foshtë. Është ai i cili për dashurinë që kishte për neve, vjen edhe mishërohet. Madje, si shtamë, në një mënyrë të përullur, ai lindë në një grazhd, në një shpellë. Ashtu si që ishte zakoni edhe tradita në popullin e Izraelit, që baktit shpesherë vendoseshin në guva, në shpella, hapeshin shpesherë në formë shpele, ambiente për të strehuar kafshët edhe për t'i ruajtur. Hylindësja bashkë me të fejuarin Josifin, nuk ishin një vend se ku të rrinin në Betlehem. Të vetmi vend që i ofruan ishte pikërisht kjo shpell, ishte kjo stall. Të vetmit ose të parët që Krishti pa kur lindi si foshnje, përveç nënës edhe Josifit, ishin kafshët, ishin baktit në stall. Ato i shikoni edhe në ikonën e Krishtlindjes. Po të shikoni brenda në shpell është Krishti, në grazhdin, grazhdi është vendi ku han kafshët, që han kashtën barin. Me qënë se ishte e but, aty, ku hanin kafshët, aty e vendosën Krishtin. Shpesherë, neve humbasim në përshkrimet prallore mbi ëngjet që lavdërojnë Krishtin, por harojmë një aspekt tjetër, tepër të përullur të Krishtlindjes. Sigurisht që ëngjet u shfaqen edhe njoftuan barin për ardhjen e shpëtimtarit, duke i njoftuar që të mos keni frikë, i thotë,
Sepse thot kemi një lajm të mirë për juve. Është një lajm për gëzim, madje për të gjithë popullin. Dhe ëngjit u shfaqen si ushtri e madhe, duke lavdëruar Perëndin dhe duke u mahnitur me këtë mrekulli, se si ka mundësi Zoti i tyre, krijuesi i tyre, e shikojnë tashmë si një foshnjë. Kjo i mrekullon. Por sigurisht edhe ne kuptojmë madhështinë që Perëndia na dha. Se Perëndia me të vërtetë u porul dhe u bë njeri. Por në njëtën kohë na ngriti neve, racën njerëzore, nga njerëz na afroi pranë Tij. Për këtë arsye etrit flasin për hynizimin ose për shejtërimin e natyrës njerëzore, sepse dhe ne do bëhemi të ngjashëm me Zotin. Destinacioni jonë për vëllezër e motra nuk është kjo jetë e përkohshme. Nuk janë këto vite që jetojmë në këtë jetë. Perëndia nuk mund na krijonte vetëm për kaq kohë. Perëndia nuk mund ta lënte vdekjen të mbisundonte. Perëndia ka një plan të përjetshëm për krijesat e Tij. Ne jemi ftuar për mbretërinë e Zotit. Për këtë arsye Perëndia nuk e kishte për turp të bëhej perëndi, sepse e krijoi njeriu sipas imazhit, sipas ikonës, sipas ngjashmërisë së Tij, me të cilin mund të fliste, me të cilin mund të ndante madhështinë edhe mrekullitë e Tij. Por në të njëjtën kohë, vëllezër e motra, ne kuptojmë madhështinë e kësaj feste të Krishtlindjes. Ajo i tejkalon edhe fantazinë më të madhe. Ajo tejkalon në çdo lloj feste tjetër. Për këtë arsye ardhja e Perëndis është festa kryesore pas ngjalljes së Zotit tonë Jesu Krisht. Të përpiqemi, vëllezër e motra, që të shikojmë në Krishtlindje Krishtin, të përqafojmë Krishtin në foshnjën, i cili ka ardhur për ne, i cili ka ardhur pikërisht të na shpëtojë nga mëkati, më tepër të lexojmë bishkrimin e shenjtë, më tepër të vim në kishë, sepse Zoti na ka dhënë këtë trup të Tij të jetë bashkë me ne gjithmonë. Zoti u ngjit në qiell dhe e mori edhe natyrën njerëzore, po njëkohësisht na ka thënë, në qoftë se hani thot këtë bukë, edhe në qoftë se pini këtë verë, ajo është thot mishi im, trupi im, edhe kjo pije është gjaku im që u thye edhe u derdh për juve. Sakrifica e Krishtit është një sakrificë e përjetshme. Ajo nuk ndodhi vetëm para 2000 vjetësh. Edhe sot e kësaj dite njerëzit shpëtohen nëpërmjet sakrificës së Krishtit. Dhe ditën e gjykimit, të gjithë neve do të ndodhemi pranë Zotit ton. Ai është destinacioni ynë. Ajo është përjetësia jonë. Ky është plani i Perëndis, që t'i marrë njerëzit pranë vetes, në mbretërinë e përjetshme. E gjithë kjo jetë, vëllezër e motra, është një përpjekje, edhe një garë për të njohur Zotin, për ta falënderuar atë, se cilit nga ne i kërkohet të mos jemi indiferent, të mos i shmangemi zërit të Zotit, por t'i përgjigjemi, të mos të zgjedhim rrugët e leta, rrugët e gjëra, të cilat fatkesish shkojnë në humbje, por të zgjedhim rrugën e drejtë, ndoshta të vështirë, por rrugën e Zotit. Sepse në këtë mënyrë do të mund të sytë tanë të ndryqojnë. Në këtë mënyrë mendja jonë do të lumturohet nga madhështia dhe nga bukuria e Zotit. Do të urrejmë mëkatin edhe do të dashurojmë vullnetin e Perëndis. Të lutemi Zotit edhe për këtë periudhë pandemie. Asgjë nuk ndodh kot. Çdo periudhë ndoshta Zoti e lejon sepse kërkon të na mësojë diçka. Edhe ne kuptuam që njerëzit më të rëndësishëm janë njerëzit e familjes. Për ata duhet të interesohemi. E kuptojmë që çdo lloj pasurie që të kemi, edhe çdo lloj gjëje që të kemi, është e pamundur të na shpëtojë. Edhe pasuri të madhe të kemi, prapë jemi të rrezikuar. Prandaj pasuria më e madhe, vëllezër e motra, është dashuria për njëri tjetrin dhe sigurisht mirënjohja dhe falënderimi ndaj Zotit. Të lutemi Perëndis me hirin e Tij të na mëshiroj, të kalojmë këtë periudhë pandemie sa më shpejt, duke u penduar, por edhe duke falënderuar Zotin për dhuratat e Tij, edhe për atë që është më kryesorja, për ardhjen e Tij
si foshnjë edhe për shpëtimin nëpërmjet kryqëzimit, para që është më rëndësishme ngjalljes së tij. Amin.